vitet e para të mandatit të Sali Berishës ishin të suksesshme. Ai forcoi luftën kundër krimit të organizuar dhe formalizoi ekonominë. Por nga viti 2008 fillon kthesa e pandalshme e rënies së tij. Nisi me Gërdecin. Djali Berishës u akuzua se ishte pas një grupi biznesmenësh të dyshimt, që varrosën 26 veta dhe plagosën 300 të tjerë. Pa dyshim që Gërdeci mbetet një simbol i korrupsionit qeveritar që arrin apogjeun e vet. Pra, historia e Gërdecit është një moment kur kupton se si brenda një zone të banuar nën hyjmin e pushtetit Sali Berishës dhe të ndikimit për drejt të Shkëlzem Berishës dhe madje edhe një prej viktimave në atë tragjedi ishte një familjar i familjes Berisha që ishte drejtori de facto brenda ndërmarrjes ose përgjegjësi i turnit, si nuk di si ta quaj. Tregoi që shteti aso kohë nuk donte t'ia dinte për jetët e njerëzve. Kjo ngjarje ndryshoi raportet e Berishës me pushtetin dhe e futi atë në spiralin e paranojës dhe luftës kundër drejtësisë. E gjithë qeveria atëherëshme u angazhua për ta mbuluar, për ta zhvilluar fabrikën e vdekjes. Domethënë u zgjodhën ata ministra, qoftë kolaboracionistë, do të thënë që ishin koalicion, ata ministra që janë më servil për të dëgjuar kryeministin e cili kishte atje djalin, kunatin, ekonominë, të ardhmen e tij etj.